TTT Shumicës votuan prek ligjin për KPK-n e KPM-n, reagojnë opozita e shoqëria civile. Me votat e 84 deputetëve, Kosova miraton deklaratën për gjenocidin në Srebrenicë. Kosova duhet t'ia paguajë 21 milion euro kompanisë Contour Global, opozita bën përgjegjës Kurtin. Gjurmët nga sulmi i terrorist në Bansk janë sanuar, autoritetet me prezencë kanë rritur sigurinë. Mirëmbrëma të ndëruar shikues. Kuvendi i Kosovës miratoi në lexim të dytë projekt ligjin për Këshillin Prokurorial të Kosovës dhe atë për Komisionin e Pavarur të Medjeve. Votimi për ligjin për zyrtarët publik u shty për një seancë tjetër për shkak të mungesës së kuorumit. Në votim ishin të pranishëm vetëm deputetët e pozitës, kurse opozita e lëshoi sallën pasi nuk u pranua kërkesa e saj për heqjen nga renditës së këtyre tri projekt ligjeve. Kemi seancën të cilën e kemi thirrë për ta vazhdu. Për 32 pika të rendit të ditës nuk u pajtuan të gjithë deputetët. PDK-ja me të nisur seanca propozoi që projekt ligji për Këshillin Prokurorial të Kosovës, për Komisionin e Pavarur të Medjave dhe ligjin për zyrtarët publik të hiqen nga rendi i ditës. Ne si opozit nuk duam që thjesht ta kemi një betejë politike në këto tri projekt ligje. Mendoj që mundemi me punu së bashku, si dhe mos në ligjin i cilje të cënën fjallën e lirë dhe mediat e lira në vendin tonë, dhe konsiderojmë që një angazhimi joni për bashkë mundet me nëzirë vendin, prej kësoj situatë. Me këto u pajtua LDK dhe AK, por jo edhe pozita. Të tri këto projekt ligje, jemi të bindur që përmbushin standardet më të mira ndërkomtare, janë përgjigje ndaj fenomeneve shqetsuse, sa do që në Kosovë, dhe ne eftojmë deputetët të ecim tutje me shqyrtimin dhe miratimin e tyre. Deputetët e shumicës nuk votuan as për një diskutim në kuvend për arratisjet e fundit nga burgjet e shtetit. Në mënyrë demonstrative, opozita lëshoi salën. 61 deputet në salë ishin mjaftueshëm për të votuar një sër projekt ligjesh, por jo edhe marrëveshjet ndërkombëtare. Për një seancë tjetër u bartë edhe projekt ligji për fertilizimin e asistuar mjekësor. Nuk pati kuorum për votimin e projekt ligjit për gjendjen civile, provimit të maturës, ndërsa kaloi projekt ligji për të huajt dhe ai për statutin e ri të Universitetit të Prishtinës. Edhe për projekt ligjin për letën njoftimin u desht angazhimi i së parës së deputetëve të mazhorancës për ta bindur që të marrë pjesë në votim deputetin Bahrim Shabani, i cili po refuzonte për të disatën herë. Për dy nga tri projekt ligjet për të cilat opozita e lëshoi sallën, pati vota të mjaftueshme. Me gjitha amendamentet e mbështetura nga komisionet përkatëse, kaloi projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e Këshillit Prokurorial të Kosovës dhe projekt ligji për Komisionin e Pavarur të Medjave, që kanë nxitur një debat të madh muajve të fundit në vend. Në shqyrtimin e dytë, nuk pati vota për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për zyrtarët publik. Krye parlamentari Glaukon Jufsa tha se projekt ligji në fjalë kalohet për një seancë tjetër. Atëre bartim këtë projekt ligjë të një seancë tjetër kur dhe që mbada, ja? Lidhur me miratimin e këtyre dy projekt ligjeve, reaguan partit opozitare duke paralajmëruar dërgimin e tyre në gjykatën kushtetuese. Ndërkohë, ambasadori Gjermanisë Jon Rohde tha se qeveria ka injoruar rekomandimet e Bashkimit Evropian, Këshillit të Evropës ose BE-s për projekt ligjin për Këshillin Prokurorial dhe atë të Komisionit Pavarur për Medje. Ndërsa, shefi i Bashkimit Evropian në Kosovë, Tomas Zunjong, tha se kuvendi humbi mundësin që t'i ketë dy ligje të mira. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës e cilëson goditje ndaj lirisë medjes dhe përpjekje për kontrol, kurse sekretari Federatës Evropiane të Gazetarëve, Ricardo Gutierrez, e konsideroi si ditë të zezë për Kosovën miratimin e ligjit për Komisionin e Pavarur të Medjeve. Ndërkohë, Ministria e Drejtësisë, Albulena Haxhiu, deklaroi se në përmjet votimit të ligjit për Këshillin Prokurorial të Kosovës, do të mundësohet riorganizimi i këti institucioni, duke përmendur eliminimin e korporatizmit dhe të grupeve klanore në Këshill. Haxhiu ka thënë se tash do të ketë rritje të llogaridhënjes, integritetit dhe profesionalizmit në sistem.
Ministri Agjiu shprehur se mbetet e përkushtuar në rrugën reformuese për një sistem llogaridhënës e profesional. Ambasadori OSB-s në Kosovë Michael Davenport është takuar sot me bordin e radio-televizionit Kosovës, ku është pritur nga kryetari Besnik Boletini, nën kryetari Albulena Mehmeti dhe antarja Arta Berisha. Gjatë takimit u bisedua për zhvillimet e fundit dhe sfidat e vazhdueshme me cilat ballafaquohet radio-televizioni Kosovës. Bordi RTK-s theksoi përkushtimin për një proces transparent dhe meritokratik për zgjedhjen e drejtorit të ri të përgjithshëm të RTK-s, ngjashëm me procesin e ndërmarr 2 vite më parë. Gjithashtu u trajtuan çështjet kyçe si prona, metodat e financimit dhe ligji i ri për RTK-n, duke theksuar rëndësinë e tyre për zhvillimin e përgjithshëm dhe qëndrueshmërinë e radio-televizionit të Kosovës. Gjithashtu bordi shprehu përkushtimin për avancimin e njësisë për verifikimin e fakteve, projekt ky i mbështetur nga misioni OSB-s në Kosovë. Kuvendi i Kosovës sot mbajti seancë të jashtëzakonshme dhe me 1 minutë heshtje nderoi viktimat e gjenocidit në Srebrenicë. Deputetët votuan për miratimin e deklaratës, e cila u lexua nga nënkryetari i kuvendit Bahrim Shabani. 84 deputet të pranishëm në salën alternative ku mbajt seanca e mbështetën deklaratën. Ndërkohë dhe qeveria e Kosovës e ka shpallur 11 korrikun si ditë për kujtimin. Në një seancë të jashtëzakonshme të thirrur për 29 vjetorin e gjenocidit në Srebrenicë, deputetët e kuvendit i than një zëri po deklaratës që përkujton dhe ndëron mbi 8000 viktima. Deklaratën që mbështet kërkimin e paqes së qëndrueshme, drejtësinë dhe pajtimin para deputetëve e lexoi nënkryetari i kuvendit Bahrim Shabani. Duke riafirmuar kundërshtimin e Republikës së Kosovës ndaj mos dëshkimit të gjenocidit, krimove kundër njerëzimit, krimove të luftës ose shkeljeve të tjera të së drejtës ndërkombëtare humanitare dhe të drejtën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, si dhe për të kërkuar paqen e qëndrueshme, drejtsinë, të vërtetën dhe pajtimin. Ndërsa zëvendës kryeministri e Kosovës nga komuniteti boshnjak Emilia Regjepi, tha se deputetet e kuvendit në emër të popullit po dëshmojnë se janë kundër padrejtësive të tilla. Është detyra jonë që gjithmonë të kundërshtojmë urrejtjen dhe diskriminimin, të flasim dhe të ngrem zërin kundër një padrejtësie të tillë. Po e qesim në votim këtë deklaratë. Në ndërim të 8300 boshnjakëve të vrarë në Korrek 29 vjet më parë nga ushtria sërbe në Srebrenicë, qeveria e Kosovës mori dje vendim që ta shpallë 11 korrikun ditë për kujtimore të gjenocidit në Srebrenicë. 3 vjet më parë, deputetet e kuvendit kishin votuar promiratimit të një rezolute që denon gjenocidin në Srebrenicë të Bosnjës. Lider institucionale partijak përkujtuan 11 korrikun ditën ndërkombëtare të gjenocidit në Srebrenicë. Presidenti Avjos Osmani tha se paqja e qëndrueshme mundësohet vetëm kur ka drejtësi për viktimat. Ajo shtoi se Srebrenica nuk është vetëm një vend në hartë, por simbol i nevojës së vazhdueshme për drejtësi. Duke përkujtuar këtë ditë, kryetari i Partisë Demokratike Memli Krasniqi deklaroi se fatkeqësisht edhe sot qindra kriminal sërb që solën shumë vdekje e dhimbje në tërë Balkanin, vazhdojnë të endën të lirë pa marë asnjëherë denimin e merituar. Edhe kryetari Lidhës Demokratike, Lumir Abdigjiku, tha se mos pendesa e Sërbis, mohimi e ikja nga përgjegjësia, vazhdojnë të dëmtojnë jo vetëm marrëdhëniet mes popujve, por edhe të ardhmen e përbashkët euroatlantike që Balkani perëndimor duhet ta ketë. Në ditën ndërkombëtare të kujtimit të gjenocidit në Srebrenicë, rrjeti ballkanik për gazetari hulumtuese shpalosi për herë të parë në Prishtinë artefaktet e viktimave të gjenocidit të Srebrenicës, të cilat i kanë ruajtur familjarët e viktimave. Ato ekspozuan në shtëpinë e mallrave Gërmia në kryeqytet. Këto janë syzet dhe ora një mësuesi i vrarë në gjenocidin në Srebrenicë. Këto gjesandet e ruajtura me mallë dhe dhimbje nga familjarët e viktimave u shpalosën për herë të parë në Prishtinë.
Në ceremoninë e hapjes, morën pjesë edhe zëvendës kryeministri i Kosovës, Emilia Recepi, dhe Mensur Bektiç, përfaqësues i familjarëve boshnjak të vrarë në luftën e Bosnjës dhe Hercegovinës. Zëvendës kryeministria Recepi theksoi se nuk duhet harrohet historia e asaj çfarë ka ndodhur. Është ditë e rëndësishme dhe ne nuk duhet të harrojmë atë çfarë ka ndodhur. Nëse harrojmë çfarë ka ndodhur në Srebrenicë, kjo mundet që sërish të përsëritet. Është me rëndësi të shënojmë këtë ditë pasi edhe boshnjakët dhe shqiptarët kanë pasur të njëjtin armik, i cili ka tentuar ta zhduk një popull të tërë. Kurse përfaqësuesi i familjarëve të vrarëve boshnjak, Mensur Bektiç, tha se pavarësisht gjenocidin në Srebrenicë, qytetarët e Bosnjës dhe Kosovës kanë treguar tolerancë. Në današnji dan u Srebrenici. Ditë e pikluar është sot për ne. Nëse vini në Srebrenicë dhe rini me nëna, gra, motra të atyre që u janë vrarë të gjithë, ajo çfarë do të dëgjoni është ofsha me pikëllim. Por asnjëra nuk kërkon hakmarrje. Ato edukojnë gjeneratat e ardhshme me tolerancë, që mendoj se një gjë të tillë ka treguar edhe Kosova. Artefaktet e viktimave të gjenocidit nga familjarët e viktimave u shpalosen si pjesë e bashkëpunimit që Bern dhe Prishtina Bienale kanë krijuar me qendrën e memorialit të Srebrenicës. Përkujtimi për vrasjen e mbi 8.000 djemve e burrave nga forcat serbe në Srebrenicë, në gjenocidin që tashmë një zyrtarisht edhe nga OKB-ja, u shënua edhe në Maqedoninë e Veriut. Me një aktivitet përkujtimor, në Shkup u shënua 29 vjetori gjenocidit të kryer ndaj boshnjakëve në Srebrenicë. Në fjalimin e tij, drejtori i Institutit të Trashëgimisë Kulturore të Shqiptarëve, Skender Asani, e cilësoi rezolutën për Srebrenicën si një hap të rëndësishëm për një trajtim të dur juridik dhe etik të ngjarjeve në Srebrenicë. Aktorë të ndryshëm janë shpallur për gjegjes për masakrën e Srebrenicës. Me që rast, janë shqiptuar edhe disa dënime. Por, sërish kishte mbetur diçka e mangët, sepse masakra e Srebrenicës si pas rëndësisë dhe pasojave që prodhoi, kishte mbetur pa trajtimin e duhur juridik dhe etik. Fjalë rasti pati dhe drejtori i Institutit të Krimeve të Luftës në Kosovë, Adhe Etemi. Kjo ditë shërben si kujtesë për mizoritë e luftës, por edhe për rëndësinë e përkujtimit. Në Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës në Kosovë, ne qëndrojmë të përkushtuar për të ruajtur të vërtetën historike dhe për të promovuar paqen e qëndrushme edhe për te kufive të Republikës e Kosovës. Pare memorialit të viktimave të gjenocidit të Srebrenicës, në parkun e Çairit në Shkup, sot bëri omazhe zëvendës kryeministri Maqedonisë së Veriut, Izet Mexhiti, i shoqëruar nga kryetari komunës së Çairit, Visar Ganiosi dhe disa deputet të koalicionit Vlen. Në Serbi, refreni mohimit nga politika të asaj çfarë ka ndodhur në Srebrenicë dhe kontrollimi informacionit në anën tjetër ka bërë që të mungoj vullneti për të ballafaquar me të kaluarën. Aktivistët në Beograd kërkojnë që autoritetet ndalojnë së ofruari pseudofakte nga politika dhe ta përkujtojnë 11 korrikun. Në 29 vjetorin e përkujtimit të gjenocidit në Srebrenicë, në Serbi mbi zotron politika e mohimit të fakteve nga një pjesë e partive politike, institucioneve si dhe intelektualve. Lidhur me këtë, një pjesë e opozitës pro-evropiane thekson se Serbia, si antare e Kombeve të Bashkuara, është e detyruar të respektojë vendimet e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, duke përfshirë edhe ato të cilat krimet në Srebrenicë u gjykuan si gjenocid. Që të ndodhë pajtimi duhet të ketë një qëndrim të drejt ndaj viktimave të luftrave të viteve të 90-a dhe një qëndrim të drejt ndaj atyre që kanë kryer krime, si dhe ndaj atyre njerëzve duhet të dihet se kush janë viktimat, kush ishin kriminalet, dhe kjo besoj se do të ishte shëruese për shoqërinë tonë. Aktivistët për të drejtët e njeriut në Serbi po kërkojnë nga autoritetet që të ndalojnë mohimin e gjenocidit dhe të shpallin 11 korrikun si ditë për kujtimi për viktimat.
Përvjetori i gjenocidit të Srebrenicës e gjenë Serbin në një atmosferë propagande të kryer nga pushteti i prezidentit Vučić. Stoga to je u suštini na neki način i ta glavna politika. Politika e Serbisë është që të injorohet gjenocidi dhe të promovohen informacione alternative apo pseudofakte me cilat publiku në Serbi po bëhet konfuz dhe me një keqkuptim total të asaj që ka ndodhur në të vërtetë atje. Prandaj publiku mohon çka ka ndodhur pasi nuk ka njohuri për atë se çfarë ka ndodhur. Si pas vlerësimeve, në Serbi nuk ka vullnet politik për të filluar procesin e balafacimit me gjenocidin në Srebrenicë, por edhe me krimet e tjera në Bosnjë-Hercegovinë dhe Kosovë. Pushteti aktual jo vetëm që kundërshton vendimet që e përcaktojnë krimin në Srebrenicë si gjenocid, por zbaton një politik edhe më kokë fort të mohimit me një narrativ të fort nacionaliste. Serbia nuk e mohon vetëm gjenocidin, por edhe krimet e tjera, si që është përfshirja saj vitin e kaluar në Banjsk. Aktualisht situata atje është e qetë dhe nën kontrol të autoriteteve të sigurisë. Ndërkohë, kisha ortodokse serbe, bazuar në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit mbi lirit fetare, citohet kanë deklaruar se nuk kanë asnjë lidhje me sulmin terrorist në Banjsk. Kurse kryetari i Kuvendit Kosovës, Glauconi Ufsa, tha se pavarësisht mundësisë për sulme të ngjashme, Kosova kur nuk ka qenë më përgatitur që t'i përgjigjet çfarëdo sfide të sigurisë. Këto janë pamjet nga dëmtimet rreth manastirit të Banjskës, të mbetura pas sulmit terrorist të shtatorit të vitit të kaluar, pas sulmit të 24 shtatorit. Porta dhe dera ishin krejtësisht të demoluara. Nga sulmi terrorist i shtatorit të vitit të kaluar, objekti i manastirit të Banjskës pësoi disa dëme. Disa nga ato janë riparuar, ndërsa disa të tjera janë akoma duke u riparuar. Tani, pas riparimit, ato duken kështu. Gjithçka është në vendin e vetë. Për atë që ndodhi në Banjsk, shkruan edhe në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për lirit fetare, bazuar në komentet e kishës ortodokse. Ata nuk kanë asnjë lidhje me këtë sulm, por sërb të armatosur kanë hyra dit me dhunë në manastir, atë dit aty ndodheshin rreth 40 pelegrin nga Serbia. Në raport sqarohet se pas aksionit policor kundër personave të armatosur, në manastir janë gjetur dhe larguar pelegrinët dhe klerikët e manastirit. Tani në Banjsk është qetë ashtu si në tërë veriun e vendit. Këtë e konfirmon edhe policia e Kosovës. Situata sigurisë paraqitet të jetë e qetë në mbarë veriun e vendit. Si të qoftë në Banjska ne kemi edhe prezencë policore, sepse jemi aty afër një objekti i cili ka kalu në pronësi të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Kemi prezencë të mjaftueshme të policisë, duke marrë parasysh se këtu nuk është vetëm policia e rendit publik, mirë po kemi edhe policinë kufitare, e cila vazhdimisht patrullon edhe në atë zonë ku gjendet edhe Banjska. Ndërkohë, kryetari i kuvendit Glauconi Ufsa u është kundër përgjigjur kritikave se me deklaratat për luftë po i frikson qytetarët. Ai tha se Serbia ka pretendime territoriale ndaj Kosovës. Për që ka grupe të cilat e kanë për synim me destabilizu Kosovën, ato ne nuk muj me rejt, as nuk muj me mashtru kërkon, ato ekzistojnë, janë strehuara në Serbi, mirë pësa i përket brenda Kosovës, situata kur nuk ka qenë më në kontrol, grupe nga brenda Kosovës, të cilat muj me destabilizu Kosovën, kur nuk kanë qenë më adopta, edhe janë në shpartalim e sipër. Milan Radojqic ishtë në nënkryetari listës sërbe, është personi që ka pranuar se ka planifikuar sulmin në Banjsk. A i pavarësisht se është në listën e zezë të SBA-s, jeton i lirë në Sërbi. Presidentja Vjosa Osmani në marginat të samitit të NATO-s në Washington ka diskutuar me kryeministrën e Danimarkës Mette Frederiksen. Përmes një postime në Facebook, Osmani ka shkruar se kanë diskutuar për qëllimet e përbashkëta në mbrojtje të paqes dhe të sigurisë. Tërsa kryeministri Kurti priti kryetarin e Këshillit Kombëtar të Zvicrës Erik Nussbaumer, me cilin diskutuan marrëdhëniet bashkëpunimin ekonomik e tregtar. Në takim u foli edhe për mundësitë e potencialin që mërgata paraqet për fuqizimin dhe thellimin e mëtej të shkëmbimeve ndërmjet dy vendeve. Kryeministri Kurti falendroi Zvicrën për mbështetjen e vazhdueshme, si dhe për vendimin për t'ia vazhduar mandatin kontingjentit të trupave zvicrane në Kosovë në kuadër të KFOR-it
deri në vitin 2026. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj është përgjigjur kritikave të Kurtit, i cili në mbledhjen e djeshme të qeverisë e fajsoi atë për nënshkrimin e kontratës me kompaninë Contour Global, për cilën Kosova do të paguaj 21 milion euro. Kjo pasi shteti humbi gjyqin arbitrazhin ndërkombëtar. Haradinaj ka këmbgulur se investimi i kësaj kompanie do të jepte Kosovës stabilitet dhe pavarësi energjetike, duke theksuar se kryeministri Albin Kurti dhe klika e tij që kanë kundërshtuar këtë kompani amerikane janë kriminal. Aleanca për armërinë në Kosovës reagoi ndaj njoftimit të Ministrisë së Drejtësisë, e cila një ditë më parë deklaroi se Kosova humbi gjyqin në arbitrazhin ndërkombëtar me kompaninë amerikane Contour Global për mos respektim të kontratës. Kosova detyrohet t'i paguaj kësaj kompanie 20 milion euro dëmshpërblim. Ka qenë investimi më i madh i parapar, i kontraktuar në Kosovë që nga shpallja e pavarësisë Kosovës. Termocentrali i ri, Kosova e re, prej 500 megawattve, do t'i jepte Kosovës stabilitet dhe pavarësi përhershme energjetike me shmime shumë më turta. Kryetari i kësaj partie Haradinaj gjithashtu theksoi se pavarësia energjetike do të bënte Kosovën të pandikuar nga lufta në Ukrainë apo çfarëdo krize tjetër globale e cila do të kishte ndikim direkt në situatën me furnizim me energji apo me çmimin e energjisë. Për dështimin në këtë proces gjyqësor, por edhe investimin në tërsi, kryetari i kësaj partie bëri përgjegjës kryeministrin aktual Albin Kurti. Kriminal bane mente, kthehen vendin e krimit shpesh, sepse nuk janë dëshkue. Kurti edhe këtë klika e ti që e kanë dështu Contour Global janë kriminal. Si pas Haradinajt, Kosova do të vazhdoj të jetoj edhe në 50 vitet e ardhme me termocentralet Kosovën A dhe B. Lidhur me vendimin arbitrazhit për t'ia ndarë 21 milion euro kompanisë Contour Global, reagoi edhe Partia Demokratike. Antari kryesisë së PDK-s Bernard Nikaj tha se qeveria vendosi t'i paguaj 21 milion euro si pasoj e humbjes së procesit të arbitrazhit ndaj kompanisë amerikane. Si pas ti, kjo shumë është e barabart me 42.000 paga mesatare në Kosovë. Partia Demokratike e Kosovës reagoi pasi qeveria humbi rastin gjyqësor në gjykatën e arbitrazhit në raport me kompaninë Contour Global. Në PDK deklarojnë se për te humbjes financiare, menaxhimi i munguar dhe i dështuar i këtij projekti dëshmon se qeveria ka dështuar të ndërtoj vizion të qartë për furnizim me energji. Përveç projektit të termocentralit të ri, qeveria udhëhequr nga lëvizja vetëvendose ka anuluar edhe projektin e gazit natural, projekt i cili është nisur dhe përkrahur nga MCC-a, por edhe nga donatorët e tjerë, si që janë IBRD-a dhe Komisioni Evropian. Rezultat i të gjitha këtyre dështimeve janë çmimet e larta të energjisë sot, të cilat qytetarët tanë i përjetojnë çdo ditë e çdo muaj në faturat e tyre. Ndërsa antari tjetër i kryesisë, Bleran Stavileci, deklaroi se dështimi i këtij projekti është një dëm i madh që i është shkaktuar buxhetit dhe ekonomisë së vendit. Gjendja në të cilën jemi, e mbi të gjitha, rritja e tarifave dy herë brenda dy viteve, edhe pse asnjë megavat nuk i ushtua sistemit, na tregon që dështimin e qëllimshëm të këtij projekti nga kjo qeveri, përveç parave të paguara nga buxheti taksapaguzve, do ta paguajmë edhe shumë vite më pas, sepse asnjë nga projektet aktuale nuk e zgjidh ngarkesën e furnizimit bazë dhe siguria e furnizimit do të jetë sfida më e madhe dhe problem i vazhdueshëm i sistemit dhe i sektorit. Qeveria Kosovës vendosi dje që të paguaj 21 milion euro si pasojë humbjes së procesit të arbitrazhit ndaj kompanisë Contour Global. Ne vazhdojmë edicionin me të tjera informacione. Seanca në gjykatën speciale ka vazhduar sot me përplasje mes mbrojtjes së Jakub Krasniqit dhe prokurorisë lidhur me disa dokumente. Derisa prokuroria ka pretenduar se ato janë marrë nga një kompjuter i Krasniqit,
mbrojtja tha se kompjuteri kishte për destinim ngrohjen. Dëshmi në këtë seancë vazhdoi edhe sot Bislim Zyrapi. Në fillim të seancës së sotme në speciale, fjalën e mori Aidan Ellis, avokati Jakub Krasniqit. Ajo fokusua në dokumentet e shumta që janë ofruar në këtë proces gjyqësor për të cilat prokuroria kishte pretenduar se janë gjetur në kompjuterin e Jakub Krasniqit. Sa i takon kundërshtimi që ne vazhdojmë të kemi, është që kundërshtimi hynë që prokuroria nuk provon dot që dokumentet janë të besueshme ose autentike. Shumë dokumente janë paraqitur dëshmitarve në këtë proces gjyqësor si dokumente të cilat janë sekuestruar nga Jakub Krasniqi, pa specifikuar që janë dokumente elektronike nga kompjuteri. Dëshmitarët të pjesa të mos atyre kanë thënë që është pjesa e hera e parë që ata i kanë parë këtë dokument. Mbrojtja tha se shtëpiza e kompjuterit kishte destinim tjetër dhe ishte shëndruar në mjet për ngrohje, kundër përgjigje për avokatin e Krasniqit, pati nga prokuroria. Sigurisht që disa dokumente janë gjetur në posedim të zotit Krasniqi dhe në atë çfarë mendoj që ka qënë një aparat ose një kompjuter që është përdorur në atë kohë, ne mendojmë që është relevant dhe shtonë në vlerë provuese sa i takon juris sa të akuzuarit për këto materiale. Gjatë ditës, duke u përgjigjur pyetjeve të avokatës së Jakub Krasniqit, dëshmitari Bislim Zyrapi tha se shtabi i përgjithshëm nuk i ka plotësuar kapacitetet e nevojshme gjatë luftës, ndërsa për emrimet në pozita, dëshmitari tha se janë bërë me propozime. Duke e parë këtë dokument, nga pamja e tij dhe në bazë përgjigjes tuaj, do të ishte saktë nëse do thoshim se ka pasur mbledhje shtabit përgjithshëm datë 24/98. Me aq sa mund ta marrim mend. Ose mend këto ditë kanë qenë ditë luftimeve. Takime s'ke vujtë me pas mledhet, majmë si ku që i mujtë me rendë ditës e edhe me raportu për gjitha problemet. Dëshmitari Bislim Zyrapi pritet që të vazhdoj dëshmin sërish të hënën. Është deklaruar para trupit gjykuesi akuzuari Dardan Krivaça për dhunimin dhe vrasjen e Marigona Osmanit. Krivaça ka deklaruar se ai dhe ndjera kanë qenë përdorues të lëndve narkotike, ndërsa ka muhuar se ka shkaktuar lëndime të rënda Osmanit. Ai tha se të ndjerën e ka goditur me shuplaka e jo me shkop, dhe se ajo plagat i ka marrë si pasoj rëzimit nga shkallët. Krivaça mohoj se akuzuarit tjetër, Arber Sejdiu, ka qenë pjesmarës në veprat për cilat akuzon. Si pas ti, të tre ishin në ndikim të kokainës, duke shtuar se Marigona Osmani ishte në ndikim të narkotikve edhe në ditën kritike. Ambasadori i Francës Olivier Giraud mirëpret autoritetet e larta të Kosovës, sportistë dhe amator sportit, përfaqësues të bashkësisë ndërkombëtare si dhe pjesëtar të komunitetit francez në Kosovë me rastin e ditës kombëtare të Francës. 14 koriku për neve është më tepër se një dot, është një simbol. Është simbol i lirisë, simbol i koezionit kombëtar. Dita e Bastos ndryshoi përgjithmonë rrjedhën e historisë, duke nxjerrë më pas ideale që vazhdojnë të jetojnë thellë në zemrat e njerëzve kudo në botë. Përkushtimi i Republikës Franceze ndaj këtyre vlerave ka shërbyer si një frymëzim për shumë shtete dhe kombe, duke përfshirë edhe Kosovën. Më pak se një muaj e gjysmë pas pushtimit të Bastijës, përkatësisht çlirimit burgosurve, me 26 gusht, Asambleja Konstituive Kombëtare miratoi një dokument e instrument historik, deklaratën e drejtave të njeriut dhe të qytetarit. Izraeli kërkon nga banorët në qytetin e Gazës të largohen drejt jugut për shkak të operacioneve luftarake në këtë zonë. Ushtria izraelite u ka thënë të gjithë banorëve të qytetit të Gazës që të evakuohen drejt jugut të rripit qendror të enklavës mes operacioneve të intensifikuara në veri. Fletpalosjet e lëshuara nga aeroplani udhëzojnë të gjithë qytetin e Gazës të largohen nga ajo që përshkruhet si zonë e rrezikshme luftarake, duke sugjeruar rrugë të sigurta të përcaktuara që çojnë në një strehimore në Deir al-Bala dhe al-Zawaida.
OKB-ja ka thënë se është thellësisht e shqetësuar për urdhrat evakuimit që janë dhënë. Është hera e dytë që nga fillimi i luftës që urdhërohet evakuimi i Gazës. Gjatë dy javëve të fundit, forcat izraelite kanë rihyrë në disa rrethe ku ushtria beson se Hamasi dhe luftëtarët e Xhihadit Islamik janë rigrupuar që nga fillimi i vitit. Hamasi ka thënë se aktiviteti i ri izraelit në qytet po kërcënon të prish negociatat për një arpushim të mundshëm dhe marrëveshje për lirimin e pengjeve e cila rifiloi të mërkurën në Katar. Në bisedime, po marrin pjesë shefat e inteligjencës së Egjiptit, Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit, si dhe kryeministri i Katarit. Sipas vlerësimeve, më shumë se 1.3 milioni njerëz jetojnë ende në qytetin e Gazës. Ishin këto gjitha informacionet e përgatitura për edicionin qendror. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.